Vllaznia në futboll për vajza do të përballet ndaj ekipit anglez të Chelsea-t në ndeshjen që do të luhet në kuadër të fazës së grupeve të Ligës së Kampioneve. Në prag të kësaj përballje të fundit që do të luhet në Shkodër, trajneri Vllaznisë Nikolin Leka shprehet se sfida është e vështirë, por pavarësisht kësaj kërkon një lojë sa më dinjitoze nga skuadra e tij. Në çdo ndeshje ka më ndeshu, na kena thënë që në çdo ndeshje do mundona të eliminojmë gabimet që bëjmë një ndeshje më përpara. Kështu që gjithë këtë javë na mundu të eliminojmë disa gabimet që shfaqen në ndeshjet më përparshme, megjithëse duhet thënë që nga ndeshja e Chelsea-t deri ta dy ndeshjet që kishim pas ndeshjes së Chelsea-t në Angli, vajzat ishin më mirë në fushën e lojës, pavarësisht diferencave me disa ekipeve që janë. Kështu që mendoj që këtë ndeshje do bëjmë një paraqitje sa më dinjitoze. Po diskutim që Chelsea është skuadra më fort, jo vetëm e grupit, por skuadra në skuadrat më të forta në Europë, ajo është pretendentja kryesore bashkë me Barcelonën për fitimin e Champions League-s. Do mundona që të eliminojmë sa më pak gabimet tona që ta përballojmë ekipin e Chelsea-t. Skuadra nuk është e plot, kemi dëmtime, por do ta shohim ditën e nesërme, të flasim me stafin mjekësor, si mund ta paraqisim, si mund të jenë ato vajza në gjendje shëndetësore. Edhe pse Vllaznia vajzave I ka humbur të gjitha ndeshjet e Ligës së Kampioneve përballë ekipeve me diferenca të mëdha, Trajneri Leka kërkon mbështetjen e tifozëve për sfidën ndaj Chelsea-t. Natyrisht tifozët kanë të drejtë që presin, I kemi zgjënjur me këto rezultate, por duke ditë diferencat midis ekipeve që ekipit tonë dhe ekipeve kundërshtare, nuk kena çfarë të bëjmë më tepër. Për ne ka një përvojë pjesëmarrë këtu, por tifozët kërkojnë falje për këto rezultate dhe I mirëpresim nesër në stadium, unë duhet t'i falenderoj për gjithë kontributin që kanë dhënë shkatë të stadiumit për ekipin tonë. Dhe nesër I presim, sepse është edhe ndeshja e fundit në shtëpinë tonë. Futbollisti I Vllaznisë Megi Doshi thosë se do të futet në fushën e lojës për të dhënë maksimumin. Dëshira ka qenë shumë e madhe për të shënuar dhe pse jo për ta fituar një lojë, por e dim shumë mirë që kemi ekipet niveli të lartë përballë. Edhe kështu është edhe ndeshja e nesërme. E dim shumë mirë që është një kundërshtar I vështirë dhe kok grupit. Kështu që pavarësisht dëshirës dhe emocionit për të shënuar, e rëndësishme është që ekipi bën një paraqitje të mirë. I kemi parë gabimet tona dhe besoj që kemi rregulluar dhe ekipi do luaj taktikisht. Kështu që e rëndësishme është që të luajmë mirë taktikisht, edhe pse jo me kundërasul, sigurisht që është e rëndësishme që në këtë ndeshje ekipi t'japi më të mirën. Është emocionuese, por edhe motivuese për vajzat, sepse jo rallë herë më të marrësh pjesë në këto grupe dhe në këto nivele të Champions League. Ndeshja Vllaznia-Chelsea do të luhet me 16 dhjetor në orën 18:45 në stadiumin Loro Boriçi në Shkodër. Hyrja do të jetë e lirë duke I dhënë kështu mundësi të gjithë tifozëve të ndjekin këtë ndeshje të rëndësishme.